Говорит Москва. Говорит Москва. Përshëndetje nga unë Kastriot Myftaraj këtu në Radio Televizioni në Ora. Jemi në një konflikt me Iranin të përfshirë, e ka pohuar kryeministri Rama që vendi ynë i ekspozohet rrezikut të goditjeve nga Irani, ndonse duhet jemi të sigurt thotë për shkak të pjesëmarrjes në Alneancën Atlantike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që ka armët më të sofistikuara dhe armët e tjera të çdo lloji, si dhe inteligjencën, zbulimin e rrezikeve më të mirë në botë. Të gjitha këto janë të vërteta, por në rastin e luftrave të tilla që quhen luftra asimetrike, dhe që armë kryesore, mjet kryesor kanë terrorin, terrorizmin, pra friksimin, nuk pyesin nuk bëjnë llogarinë e kostos të humbjeve që psojnë për të arritur qëllimin e tyre. Pra, ideja është që janë të paparashikueshëm. Kur palët janë të përfshira në një konflikt, gjithmonë bëhen analiza të veprimeve të palës tjetër, veprimeve të mundshme të udhëheqësve të saj, dhe parasgjithasht të liderit kryesor, udhëheqësit kryesor. Lideri për shembull ishte një udhëheqës i paparashikueshëm. Ai në fund arriti deri atje sa të aqjuante popullin e vet gjerman si të padejnë për të ekzistuar, për të jetuar, për shkak se ishte treguar i padejnë për të plotësuar qëllimet e tij, pra detyrat që kishte vënë ai vet, Führeri. Dhe humbjen e luftës pra ja ngarkoi përsipër popullit të tij, jo marrëzisë të tij, në kuptimin që hyri në konflikt me gjithë fuqitë e mëdha të botës. Në një farë kuptimi, udhëheqësi iranian që e shikoni në ekran, Ali Khamenei, njeriu pra që ka kërcënuar Shqipërinë, është një udhëheqës i paparashikueshëm. I paparashikueshëm për keq. Është më i paparashikueshëm se Kimi i Koreas të Veriut, sepse Kimi kërkon të përjetësoj dinastinë familjare në sundimin e Koreas të Veriut. Nëse lën të qetë të sundoj dinastinë e tij, pra, e mori pushtetin nga babai, që e mori nga gjyshi dhe kërkon i treti në radhë diktator t'ia lërë djalit të vet dhe të vazhdoj kështu. Nëse lën të qetë pra në këtë rrjet të pushtetit, në këtë përvetësim të pushtetit nga familja e tij, ai është i parashikueshëm bashkëpunues. Kurse në rastin e Iranit kemi të bëjmë me njerëz që mendojnë që e kanë marrë pushtetin nga Allahu. Ky Khamenei mendon që ka mandat nga qielli, nga Zoti, ashtu si mendonte paraardhësi i tij Ruhollah Khomeini. Dhe këta njerëz mendojnë se duke patur pushtet nga lart, siç mendonte pak a shumë edhe Hitleri,
nuk ka pse u japin llogari toksorëve. Dhe fakti është që ky njeri nuk zgjidhet, nuk votohet. Ai e ka pushtetin, thjesht duke qenë kleriku suprem, muslimani i Iranit. Është e sigurt se pas 40 vjetësh nga revolucioni islamik, populli iranian, nga revolucioni vitit 1979, pra populli iranian jeton më keq se në kohën e Shahut. Pra, klerikët islamik që e morën pushtetin në 1979 dhe vendosën diktaturën fetare, kanë dështuar që ta përmirësojnë sadopak jetën e popullit tyre. Arsjetimet e tyre se kemi qenë në luftë me këte, kemi qenë në luftë me atë, na pengoj ky, na pengoj ajo, kryesisht Amerika, Izraeli, nuk kanë vlerë se ata erdhen në pushtet me parulla armiqësore ndaj Amerikës dhe Izraelit, kështu që Amerika dhe Izraeli nuk kishte si t'i mirë prisnin ta, ti duar trokiste që erdhen në pushtet. Natyrisht do t'i shikonin si rrezik. Dhe dështimi tyre është i brendshëm. Morën në dorë një shtet modern. Shahu e kishte modernizuar shtetin, dinastia Pahlavi, falë të ardhurave nga nafta, morën në dorë pra një shtet modern ose në proces modernizimi, me pasuri të mëdha, qoftë naftë, gas apo minerale tjera. Një shtet me sipërfaqe të madhe, 1.600.000 km2, me shumë burime, përveç këtyre, dhe çfarë bën me këtë shtet, është ndruar në një nga vendet më të varfra të botës, me një të ardhme të errët, dhe në ka ndonjë përgjigje sot në të gjallë për këtë, është pikërisht ky zotëri që e shikoni në ekran, udhëheqësi suprem, pra udhëheqësi kryesor, Khamenei, sepse ai është në pushtet që nga viti 1989, pushtetin suprem, pra absolut, dhe në 10 vjetët nga revolucioni deri në vdekjen e Khomeinit përsëri ka qenë praktikisht ushtruesi kryesor i presidentit, i pushtetit duke qenë dhe presidenti i Iranit për një periudhë prej 8 vitesh, si dhe duke qenë praktikisht numri 2 në atë këshillin e rojeve të kushtetutës, këshillin e që është organi kryesor fetar që sundon Iranin sot. Pra ky njeri sot në moshën 83 vjeçare, i mbush në prill, është përgjegjësi kryesor për atë që ka ndodhur dhe për atë që po ndodh në Iran, që nga viti 1979, qoftë edhe vetë ky për 30 vitet e fundit dhe si bashkëpunëtor i ngushtë i Khomeinit për 10 vitet e para. Ky njeri duke kuptuar dështimin e modelit që solli shteti fetar do sillte mirëqenien, diktatura fetare pra do sillte mirëqenien, sot nëse ka mbërtetuar ndonjë gjë, ka mbërtetuar dështimin e kësaj utopie të rrezikshme fetare, atëherë sot nuk ju mbetet gjë tjetër veç se të zhgënjen nga populli i tyre, ashtu si Hitleri që ishte një lloj tjetër diktatori, po themi fetar, që ishte shpallur racën si një kult. Dhe këta njerëz pikërisht duan të bëjnë goditje të këtilla që të tregojnë, e sfumsojnë popullin e tyre në luftra që të tregojnë që faji është i popullit. Nuk mund t'ja lënë fajin as zotit tyre, as librit tyre të shenjtë, as qeverisjes tyre, ose msakundimit tyre. Prandaj kjo paparashikueshmëria bën atë shumë të rrezikshëm edhe ndaj Shqipërisë, të cilën e ka përmendur në një mënyrë kurioztare, me shumë urrejtje, me shumë egërsi, me shumë djallëzi, me shumë shpërfillje. Kaq për sot. Mirupafshim. Говорит Москва. Говорит Москва.